Për të mos marrë mësysh, po i vë një hudhër fjalimit, duke sjellë këtu në vëmendje një pjesë brutale të komunitetit tonë, që nuk e duron dot suksesin. Nuk e duron dot. Dhe nga ana tjetër, që nivelin e urrejtjes për tjetrin. S'ka rëndësi nëse tjetri është një anë tjetër politike apo një anë tjetër në lagje, e ka të atilë sa është gati të bëjt cop Shqiprin, të bëjt cop çdo gjë që është shqiptare. Jo se nuk e do atë dheu, jo se nuk e do flamurin, jo se nuk e do shpine vetë, por sepse nuk arrin dot ta kuptoj që atë dheu nuk është vetëm i veti dhe i anës vetë, kjo arrin kulmin kur në vend se të admirohet pikërisht ana reale e suksesit, që s'ka të bëj fare me financat, që s'ka të bëj fare me kushtet, po ka të bëj vetëm me ëndrën dhe me vullnetin për ta ndjekur ëndrën deri në fund. Shpotitet suksesit dhe flitet për euro. Dhe flitet për braktisje, për vuajtje, për cvilitje. Kam vetëm një fjalë për të thënë këtyre. Shqipëria sot ish përblen. Sot. Jo Luizën sot. Luiza sot është vazhdimi i një rrugë të hapur prej disa kohësh. Sportistët që bëjnë sukses më shumë se sa shumë vende tjera shumë më të suksesshme. Në base sepse ata kanë shumë më tepër kampion se ne. Por e vërteta është kjo. Dhe unë duhet ta falenderoj edhe Borën, edhe Evisin, edhe Fidelin, që nuk folën për shifra. Shifra e mbështetjes për Luizën është një shifër që nuk do ta imagjinonin dot sportistët që shkonin ndronin komsin, jo në 91-shin, po në 2012-ën, dhe ngrinin flamuj të kombeve tjera për të nxjerrë deri në fund potencialin e tyre, jo se janë tradhtar, po se nuk mund dot të jetojnë nën peshën e tradhtisë së atyre që kanë për detyrë të mbështesin. Nuk do imagjinojnë dot. Dhe në atë vend, apo në atë vende ku ata kanë ngritur flamujt e kombeve tjera, shpërblimet janë më pak se sa shpërblimi që do të marrë i Luiza me plot merit, po nuk ka asnjë shpërblim financiar që mund ta shpërblej Luizën për atë që i ka dhënë kombit. Dhe prandaj unë dua ta them para se ta mbyll që dhe kjo medalje, kordoni i madh i yllit mirënjohës publike, është thjesht shpreha e përulur e admirimit, e respektit, e mirënjohjes, po nuk e kompenson dot. Sepse s'ka shpërblim financiar, nuk ka medalje që mund të kompensoj cvilitjen, gjakun, lotët dhe djersën. Normalisht, Luiza, kjo medalje është bërë për figurat larta shtetërore, kryesisht. Pra normalisht këtë do ta merrte Churchilli, jo ti. Po në fakt, ty të takon, ndoshta më shumë se kujt do tjetër, sepse në mbajtjen e shenjave të kësaj medalje, shqiponjës dukrenare me yllin 6 cepësh,
është hija e atletit të parë të kombit ton. Atleti i Liris, Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Dhe duke të lutur të vish këtu, pa ju të rëmbur shtatëlarësisë time të kotë, se unë më rrofshin gjithë të centimetra, po dhe duke, dhe unë e di që ti e trime dhe nuk të rëbësh, po edhe vetë Napoleoni, që është themelusi i kordonit madh legjionin derit, nëse i besojmë arkivave, ishte vetëm 2 cm më gjatë se ty. Por, ishte 20 minuta më i ngadalë se ti. Kështu që më lejo të ta